Tre persona mbetën të plagosur pas përplasjes së 3 automjeteve në superstradën Lezhë-Milot. Aksidenti ndodhi rreth orës 14:30 të së mërkurës pranë mbikalimit të ishull Lezhës, ku automjeti me drejtues shtetasin me inicialet PN është përplasur me furgonin me drejtues shtetasin me inicialet KG dhe me automjetin me drejtuese shtetasen me inicialet EL. Përplasja ishte e fortë dhe përpasoi mbetën të plagosur të 3 drejtuesit e mjeteve, të cilët u dërguan me urgjencë për ndihmë mjekësore në spital, nga ku bëhet e ditur se ndodhen nën kujdesin e bluzave të bardha jashtë rrezikut për jetën. Si pasojë e aksidenti, qarkullimi I mjeteve u rëndua për rreth 60 minuta në të dyja kahët e superstradës, duke krijuar rrallë të gjatë automjetesh. Ndërkohë, policia e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti të trefisht.